Por arë. Nëse e më mirë të shi. Fute, fute kam. Fridhi e. Na. Shë ke mirë, fërë. Ja, valla, ishtë mirë. Sa të fuzë është donë të mësot? Fute, fute, fute kamen, fute kamen. Fute me i kamen. O, fute se donë, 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 donë. Ashtë i va. Fute, pëse është, është i vakë, valla. A, një lema që më kështë. Fute me kam. A nëse e fute. Që më zërë ashtu. Me rajt token. Që rja, që rja, shumë. Shtine, shtine kam. Se kam antë. He, që rebe, ta shpe, ta shumë. Ve shpirtin vendë ashtu. Po jo më se di shumë, he. Të i fi. Par sakrifice. Të i fi ujit. Normal, të të ti. Më të bëjmë sakrifice për ty, për këtë do bëjmë të tu. Ku me ditë? O, kuku. Po profesori ka harru, o kufe, ka harru ku kalon mikrofonin, s'po i qërë. S'po i qërë ku e lash. Po një me e kja? Për sotë, s'po i qërë. Dhe mu i me të shatë. A të dalë gjyre të shumë 5.000. Ka bu shalë. Ka bu të dalë gjyre të shumë. Stilin. Stilin pupa. A vë një kom marra këta? Po, pa i gare. Tha me e hek, për shkak se pëse më lënë. Mikrofon. Oke. E hek. Më pasë edhe një të mirë shumë, më më shpejë. Kam shumë kishë. U konë LGBT, e kësi LGBT. Lëtë të bëbre, shumë. LG, LT, B. Se më mërë. LT, B. Më mërë goja. E këmë bletë kjo... O, be bro. Këtë fjesën e këtine kategorijës. E këm bletë ajo qendra tektore në Tiranë që është e madhja tega që është. Pa. E, aty e pa ta ble, po më hupi se ku e la është t'ikon. Këm shumë i mirë. Jo, Tiranë e ta ble, e ta këm ma gjatë, po e hupa t'ikon në shpej. U kënë format kësha, më ngjyra e ka pasë, kësra. Shumë e bu. E si ishte ajo? Ka tërnë në mena, jose. Po këtë dype, lë të bë, ka të shpë. Lë bë, që shë është bë ajo? Ajo është lë gë... Jo, lë të bë. Apo LG.